LBS është seriali më i ri i kushtuar një grupi neurokirurgësh të famshëm. Ata eksplorojnë trurin e njerëzit. Ky grup mjekësh drejtohet nga Doug Hanson, një neurokirurg i shkëlqyer. Ai e krahason funksionimin e trurit me tela të një kutie shpërndarëse. Jonathan Seger, kirurg i ndjeshëm që nuk e operon trurin e dikujt pa mësuar diçka. Një ndërthurje e sharmit, intuitës dhe profesionalizmi do t'ju mbajnë të mbërthyer pranë ekranit ton. 3 LBS.